Pallati I Sportit Qazim Dervishi në Shkodër u kthye në një arenë spektakli dhe ballafaqimesh emocionuese në sportin e boksit, në një prej aktiviteteve më të bukura të zhvilluara në vendin tonë. Fists of Fire 2. Plot 8 ndeshje përballen mes tyre kampionët e boksit shqiptar me emra të njohur të arenës ndërkombëtare, ndërsa I ftuar special ishte ish kampioni I botës Roy Jones Jr. Shkodrani Arjon Kajoshi fitoi përballjen me Orien Padilla, duke marr titullin World Super Middle të Federatës Botërore WBF. Ndërkohë, shkodrani tjetër Nelson Hysa ka mbrojtur titullin WBF International, duke triumfuar ndaj Lukas Ndafoluma. Për momentin është Gjordani më I mirë në botë, më I bukur në botë, tamash në Shkodër I Gjordan. Cila do federat që tjetë është peshe veçantë me kënë Shkodër për akti publiku si që bëjtë dhe vetë. Në Shkodër që më thonë është një knarësi më madhe me fitu këtë titull. Kërështarë e kisha studiu edhe e kena përgatit mirë, po shkove edhe bukur, lash, qështë fillim lash maksimumin edhe dolin e shë e bukur. Ish kampioni botës, Roy Jones Jr. u shprej emocionuar për atmosferën që gjeti në Shkodër dhe spektaklin që dhëruan boksirët në ring. I love Shkodra, love the atmosphere. Mund të them se jam ndjerë shumë mirë sonte në Shkodër, një atmosfere mrekullueshme dhe ndeshje emocionuese. E dua Shkodrën dhe me zipres të kthehem sërish për të bërë të tjera organizime. Mënyra se si njerëzit këtu e duan sportin e boksit është fantastike. Ndeshja përmbyllëse e kësaj mbrëmjeje ishte ajo e dy boksiereve të huaja, gjermanes Ikram Kervat dhe kolumbianes Diana Ayalab. Shkodra në 2025-ën do të jetë kryeqyteti europian I sportit.